Këto ditë ka pasur deklarata dhe zhvillime në lidhje me UNESCO-n, ku ministri Blendi Gonçe do të deklaronte nga Parisi se ne jemi në sintoni të plot me UNESCO-n. Por nuk mbulohet dielli me shosh dhe nuk mund të fshihet një vërtet që duket sheshit. Si mund të ketë një sintoni të plot me UNESCO-n, ku shpërfillen në mënyrë flagrante rekomandimet e saj? Në Riad, Komiteti i Trashëgimisë Botërore shprehu shqetësimin e vetë më të thellë për parkun ujor Drilon Tushemisht dhe kërkoj madje që të ndaleshin punimet atje. Mirë po qeveria dhe ADF-ja nuk pyetën për rekomandimet e UNESCO-s dhe cënojnë në mënyrë të vazhdueshme vlerat e jashtëzakonshme universale të pjesës shqiptare të liqenitorit, që është e mbrojtur nga UNESCO. Si rezultat i këtyre veprimeve të papërgjeshme, ishte vetë Komiteti i Trashëgimisë Botërore që u shpreh se liqeni i orit mund të inskriptohet në listën e pasurive të trashëgimisë botërore në rrezik. Fatkeqësisht, e njëjta situatë mund të përsëritet dhe në Butrint. Fakti që Butrinti rrezikon të përfshihet në listën e pasurive të trashëgimisë botërore në rrezik nuk është as sa im dhe as më pak shpresë ndokujt, siç aludoi ministri Gonçe, sepse ne kemi bërë dhe bëjmë gjithçka që ju, qeveria, të zbatoj Konventën e Parisit dhe rekomandimet e UNESCO-s. Përkundrazi, kthimin e Butrintit në të kaluar në vetë më të errët të listës së pasurive botërore në rrezik, për të cituar, siç u shpreh zoti Gonçe, e kanë parashikuar ata, arkitektët e modelit të pashëmbull hibrid të formës koncesionare që po imponohet shqiptarëve në Butrinë. Kjo gjë del më së e qartë edhe vetë në plan e biznesit, që është pjesë integrale e planit menaxhimit koncesionit të ligjit 50/2022. Konkretisht, në paragrafin 3.5 të tij, faqja 117, pranohet shprehimisht se thelbi i qasjes në Butrinë duhet të qëndroj tek fitimi ekonomik. Pra pranohet ajo që ne kemi thënë dhe stërthënë, kthimi i Butrintit në mallë tregtar dhe kalimi në plan të dytë i kërkesave dhe rekomandimeve të UNESCO-s për mbrojtjen, ruajtjen dhe konservimin e tij. Së dyti, në planin e biznesit referohet shprehimisht punime të tjera në Butrint dhe citohet, në rast se zona A3 do të mbaj statusin e jashtëzakonshëm universal të UNESCO-s gjatë periudhës tranzitore dhe pas ti, faqja 119. Ja pra, janë ata që e pranojnë me gojën e tyre cënimin e mundshëm të vlerave të jashtëzakonshme universale të Butrintit, janë ata arkitektët e tjetërsimit Butrintit, autorët dhe sponsorët e planit menaxhuar të Butrintit. Zoti Gonçja duhet ta ketë parë vetë projekt vendimin për Butrintin që pritet të miratohet në korrik në New Delhi. Në pikën 8 të projekt vendimit, goditet në thelb modeli hibrid i menaxhimit indirekt të ADF-s, të cilët fatkeqësisht 5 gjyqtarë të gjykatës kushtetuese nuk patën guximin profesional ta deklaronin antikushtetues. Pika 8 thekson se me qëllim që të arrihet menaxhimi efektiv dhe llogaridhënie, Butrinti dhe zona buferike duhet menaxhohet në mënyrë të koordinuar dhe si një etër, pra jo në mënyrë të fragmentarizuar dhe si shtet brenda shtetit, siç parashikon modeli i tanishëm. Kurse në pikën 10 të projekt vendimit, ku flitet pikërisht për qendrën e vizitorëve, UNESCO i kërkon qeverisë shqiptare të zbatoj tërësisht rekomandimet e ICOMOS dhe të përfshi kryerjen e vlerësimit impaktit në trashëgimi në mënyrë të plot, që duhet vlerësoj impaktin e qendrës vizitorve ndaj vlerave të jashtëzakonshme universale të Butrintit, bazuar në hulumtimet arkeologjike të larmishme dhe të thelluara, përfshirë dimensionin e peisazhit dhe të lejoj më shumë kohë në përfundimin e vlerësimeve. Por kjo na qen ka sintonia e plotë e qeverisë me këto kërkesa konkrete që në fakt janë kritika të rrepta ndaj qeverisë dhe ADF-s, duke i ignoruar UNESCO-n, nuk je në sintoni të plotë me UNESCO-n. Në vend që të reflektojnë dhe të zbatojnë kërkesat e qarta dhe detajuara të UNESCO-s,
Këta duan që t'ja nashkalojnë me metoda që kujtojnë revolucionet kulturore apo tribunalet popullore të periudhës komuniste, ku pas faktit të kryer do të bëjnë me demek dëgjesa publike për qendrën e vizitorëve, ku në fakt i pari dhe i vetmi institucion që duhet pyetur për këtë është pikërisht UNESCO. Prandaj, rruga e vetme para qeverisë për Butrintit do të ishte heqja dorë më njëherë dhe pa asnjë ekuivok nga qasja fragmentarizuese dhe tjetërsuese, pra heqja dorë nga modelet koncesionare. Tërheqja e qeverisë sa më parë nga koncesioni i Butrintit, i kaluar me ligjin 50/2022, risjellja në Komisionin për Gjegjës, risjellja në Kuvendin e Shqipërisë, ku t'i nënshtrohet një diskutimi dhe një shqyrtimi gjithëpërfshirës dhe konsensual për ta sjellë Butrintin në pajtueshmëri të plot me konventat e UNESCO-s dhe ato të Ramsarit. Kjo është e vetmja rrugë që duhet ndjek Zoti Gonxhe nëse vërtet synon një sintoni të plot me UNESCO-n dhe të jeti pajtushëm me rekomandimet e saj. Rrugë të mesme nuk ka. Çdo gjë tjetër e dëmton Butrintin dhe trashëgiminë tonë kulturore. Ju faleminderit.